Për të shmangur problematikat e vazhdueshme në njëstinë administrative papër, Agjencia e Shërbimeve Publike në Bashkinë e Elbasanit po bën pastrimin e kanaleve kulluese të tokave bujësore të fshatit Brosh. Ekipi në fjalë po merr masa për të shmangur çdo të papritur të dimrit. Ndër të tjera, Bashkia e Elbasan me nisjen e vitit të ri ka nisur edhe punën në terren në implementimin e projekteve që ka. Kreu i kësaj bashkie Gledian Latja është shprehur se është gjithmonë aty për të përgjigjur çdo problematike dhe shqetësimi të banorëve. Puna për pastrimin e kanaleve kulluese ka nisur në njësinë administrative papër, por nuk do të ndalet më aq. Ekipi i Agjencisë së Shërbimeve Publike do të vijojë punën në të gjithë bashkinë e Elbasanit, në mënyrë që të shmanget përmbytja e tokave bujësore gjatë stinës së shirave.